Përshëndetje, e zëndëruar të shikues nga edicioni orës 16, pas pak në lajme do të ndiqni. Deputeti Demokrat Ervin Saljani ka deklaruar se nuk i trembet burgut me fangtet e fabrikuara nga Rama dhe Gjafa. I tha se më e rëndë se izolimi për të është ndalimi i kandidimit në zgjedhje PD për lajmëron padinës pak për Gjafa. Në takimin me liderët botëror, presidenti Joe Biden mirëpriti kryeministrin Rama dhe bashkëshorten Linda Biden gjatë takimit u ndal tek mbështetja e pakufizuar për Ukrainën. Ambasadori i BE-s, Silvio Gonzato, vlerëson rrugtimin që Shqipëria po ndjek në procesin integrues. Parlamenti Bullgar miraton një deklaratë prondarjes së Shqipërisë nga Maqedonia e Veriut. Brenda 48 orëve do të përjetojmë edhe verën edhe vjeshtën. E shtuna parashikohet me temperatura mbi 30 gradë Celsius, ndërsa të dielën ulen temperaturat dhe nisin rreshjet e shiut. Bisedimet për arritjen e paqes mes Izraelit dhe Hezbollahut nuk i kanë ndalur luftimet mes palëve. Kryeministri Netanyahu parlamentoi se nuk do të ndalen sulmet ndërka që Hezbollah lëshoi raketa në Izraelin veriut. Dhe ju njohim tani më gjerësisht me materialet e përgatitura. Prokuroria Ilona Alvore e caktuar me short për të ekzekutuar vendimin e dënimit të Ervin Saljanit i ka dërguar shkresat zyrtare kuvendit për DNI dhe policisë Tiranës për ekzekutimin e vendimit penal. Deputeti i PD-s u dënua me një vit burg për kallëzim të rrem në të ashtu qëdërën çështja Baballe. Ndërkohë, gjykata apelit ka konfirmuar se vendimi ndaj deputetit u mor unanimisht nga treshja e gjyqtarëve duke mohuar se ka patur qëndrime të ndryshme për çështjen. Grupi parlamentar demokrat kërkoi mbledhjen e Këshillit Rregullore të mandateve për deputetin Ervin Saljani. Në letër demokratët deklaruan se vendimi i apelit është një akt hakmarrës politik për një krim të pakryer dhe për një çështje të fabrikuar nga segment të caktuar të policisë së shtetit dhe prokurorisë. Por kryetaria e kuvendit nuk e thiri mbledhjen duke i hapur kështu rrugë ekzekutimit të dënimit. Ndërkohë, grupi parlamentar i PD-s përgatit një padipër në spak ndaj deputetit Fatmir Gjafaj. Sipas PD-s, Gjafaj është subjekt i ligjit antimafia dhe ndaj tij do kërkohet hetim pasuror. Deputeti demokrat Ervin Saljani ka deklaruar se nuk i trembet burgut me faktet e fabrikuar nga Rama dhe Gjafaj. A i tha se më e rëndë se izolimi për të është ndalimi i kandidimit në zgjedhje. Deputeti Saljani deklaroi nga Selia Blu se ai ka mbledhur të gjitha provat për të dorëzuar në SPAK kallëzimin për hetim pasuror për ish-ministrin e brendshëm Fatmir Gjafaj. Kam firmosur në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike bashkë me kryetarin e grupit kërkesën për fillimin e hetimit pasuror ndaj shtetasit Fatmir Gjafaj me detyrë deputeti i Kuvendit të Shqipërisë, drejtuar Altin Dumani, drejtuesi i Prokurisë Posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Sot unë jam një dënuar politik me urdhër të Fatmir Gjafës dhe porosi të Edi Ramës. Pse Edi Rama u detyrua dihet komentonte një vendim gjyqësor? Ju e dini, qytetarët e dinë, në çdo deklarim të tij të mëparshëm për çdo proces gjyqësor që ka ndodhur në Republikë, ka thënë që unë nuk komentoj vendimet e gjykatave. Ai u premtoi gazetarëve se do të bëj fushatë jashtëzakonshme edhe nga qelia e burgut, duke gjetur të gjitha format e komunikimit për të kontaktuar elektoratin. Kam mjet e komunikimit, do drejtohem me lejohet në letrat nga burgu, pra do shkruaj, do gjej forma komunikimi, pa diskutim që izolimin tim e kanë bërë edhe për një arsye tjetër. Nuk është kjo forma ime e, po themi, e para pëlqyer e komunikimit. Kam denoncuar me emër dhe me mbiemër çdo grup famkeq kriminal në këtë vend, çdo bandit, çdo ministër të korruptuar, çdo zyrtar që i bie në qafë qytetarëve kudo ku ka qenë probleme. Ky është krimi që kam bërë unë dhe do të vazhdoj të bëj. Saljani hodhi poshtë pretendimet e prokurorisë, ndërkohë që adresoi akuza ndaj Ramës dhe Gjafajt. Prokuroria ish prokurori e krimeve të rënda në atë kohë, nuk bëri hetimin penal për kallëzim që nisi jetimet dhe kallëzimi për trafik ndërkombëtar droge, duke lënë trafikantin e drogës të largohej nga Shqipëria dhe duke krijuar një precedent të pandodhur asnjëherë më parë. E përgënjeshtroi zërin me shkrim. Deputeti demokrat u bëri thirrje mbështesëve të tij që t'i bashkohen protestës kombëtare, të thirrur nga opozita më datë 6 tetor.
Në takimin me liderët botëror, presidenti Biden mirëpriti kryeministrin Rama dhe bashkëshorten Linda. Biden u ndal në këtë takim tek mbështetja e pakufizuar për Ukrainën. Presidenti Joe Biden dhe zonja e parë Jill kanë takuar liderët botëror në New York gjatë punimeve të Asamblesë së Kombeve të Bashkuara. Një takim të veçantë çifti presidencial amerikan ka rezervuar kryeministrit shqiptar Edi Rama, i shoqëruar nga bashkëshortja Linda. Në takimin me liderët botëror ka qenë e pranishme edhe presidentja kosovare Vjosa Osmani me bashkëshortin e saj. Pjesën kryesore të fjalimit të presidentit Biden e ka marrë mbështetja për Ukrainën. We stand with Ukraine. Ne qëndrojmë me Ukrainën tani dhe në të ardhmen për ri me këmbjen dhe ri ndërtimin e saj. Ne dim se fitoria e Ukrainës ka të bëjë më shumë se sa me atë që ndodh në fushën e betejës. Ka të bëjë gjithashtu me atë që bëjnë ukrainasit për të përfituar sa më shumë nga një ardhme e lirë dhe pavarur për të cilën ka sakrifikuar aq shumë. Biden ka vlerësuar faktin se Ukraina po vijon të bëjë reformat e nevojshme për të luftuar korrupsionin. GDP-ja e këtij shteti sipas Biden është e qëndrueshme dhe në fakt po rritet. Industria e mbrojtjes së Ukrainës, tha presidenti amerikan, është 6 herë më e madhe se ajo që ishte një vit më parë. Liderët u angazhuan që të mbajnë përgjegjëse Rusinë për dëmet që ka shkaktuar ndaj Ukrainës, ndërsa aktualisht janë të ngrira 280 miliard dollar në fondet e Bankës Qendrore të Kremlinit jashtë Rusisë, të cilat do të përdoren për rindërtimin e Ukrainës. Ambasadori i Bashkimit Evropian Silvio Gonzanto vlerëson për mediat bullgare rrugtimin që Shqipëria po ndjek në procesin e integrues. Parlamenti bullgar ka miratuar një deklaratë ku vlerësohet ndarja e rrugës evropiane të Shqipërisë nga ajo e Maqedonisë së Veriut. Ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë Silvio Gonzanto ka deklaruar në mediat bullgare se procesi i integrimit evropian bazohet në merita. Sipas Gonzatos, Shqipëria ka arritur në pikën ku vendet anëtare ishin të kënaqura me progresin e saj. Diplomati evropian nënvizon arritjet në administratën shtetërore shqiptare në bashkëpunim të ngushtë me Brukselin, ai bën thirrje për vazhdimin e luftës kundër korrupsionit në vendin tonë. Çfarë do që të themi për kryeministrin shqiptar Edi Rama, ai është sigurisht një njeri me vizion. Kapitulli i parë i negociatave për Shqipërinë do të hapet së shpejti. Dëshira për integrim evropian në Shqipëri është shumë partiake. Tirana po bëhet kryeqytet rajonal, për mendimin tim ajo tashmë zë vendin e Beogradit. Gozato tha se ndryshe nga shtetet e tjera të rajonit, për Shqipërinë nuk ka një plan B përveç Bashkimit Evropian. Ndërkaq politika bullgare ka vlerësuar vendimin e Brukselit për ndarjen e Shqipërisë nga Maqedonia e Veriut në rrugën e bisedimeve për anëtarësimin e plot në familjen evropiane. Prokurori i Tiranës, Bledar Valikaj, është paraqitur para kolegëve të SPAK. Ai është marrë pyetje për rreth 90 minuta dhe ka dhënë shpjegime rreth një çështje hetimore ku dyshohet se ka patur ndërhyrje për lehtësimin e akuzave. Për këtë dosje hetimore, ditët e fundit janë kryer disa veprime hetimore përfshirë marrje të dëshmive. Vjet në pranga një nga autorët e atentatit ndaj Elton Javorit në Fier, dhjetorin e vitit 2023. Policia ka arrestuar Kreshnik Gashin, ndërsa në arratim mbetet vëllai i tij. Rreth 9 muaj pas vrasjes së Elton Javorit në Fier, vjet në pranga një nga autorët, policia e këtij qyteti njofton se është arrestuar Kreshnik Gashi, për të cilin gjykata ka vendosur masën arrest në burg në mungesë. Në kërkim betet vëlla i ti, Agim Gashi, ndërsa dy vlezrit akuzohen nga uniformat blu se kanë qenë autor të ekzekutimit të 21 vjeçarit Javori. Ky fundit u qëllua sa po do zbriste nga makina shumë pranë banesës së tij në dhjetor të vitit kaluar. Javori mori plumb në pjesën e qafës duke gjetur vdekje në vend, ndërsa menjëherë pas vrasjes, blu të arritën që të siguronin makinën tip Benz me të cilën u larguan dy vlezrit nga vendi i ngjarjes. Në kohën kur ndodhi ekzekutimi u tha se pak ditë para vrasjes, 41 vjeçari Javori dhe Agim Gashi kishin patur një konflikt të ashpër, ndërsa piste e hetimit në atë kohë ishte e kaluara e Javorit në kohën kur ai ka jetuar në Gjermani. 41 vjeçari kishte pak muaj që kishte ardhur në Fier nga shteti Gjerman, ndërsa në qytet nuk njihej si person problematik. Elton Javori ishte nipi Demir Backës, i cili po ashtu është vrarë në një atentat në tetor të vitit 2021, ngjarje ndodhur pranë një rreth rrotullimi afër një qendre tregtare në këtë qytet.
Mbi 5.000 maturant kanë aplikuar për kuotat e mbetura bosh në raundin e dytë duke u nisur nga 28 shtatori. Çdo kandidat duhet të paraqitet pranë sekretarisë mësimore të fakultetit ku është shpallur fitues për të regjistruar. Universitetet kanë shpallur listat e kandidatëve fitues të raundit të dytë, sipas të dhënave nga portali Ulbenia. Në këtë raund kanë aplikuar rreth 5.000 kandidat. Fituesit nisin regjistrimet pranë fakulteteve përkatëse ditën e shtunë më 28 shtator. Kandidatët duhet të kenë me vete një dokument identifikimi, diplomën e maturës shtetërore së bashku me certifikatën e notave, dy fotografi dhe mandatin e pagesës së regjistrimit prej 2.000 lekësh. Studentët shkojnë me dokumentat përkatës pranë fakultetit dhe bën regjistrimin. Është një proces i merr ose online, merr vetëm pak minuta, bëhet vetëm verifikim fizik bëhet. Raundi dytë ka 5 faza 48 orësh regjistrimi, të cilat zgjasin deri nisjen e vitit të ri akademik më 7 tetor. Via e kuqes postohet ditë pas dite në bazë të regjistrimeve dhe kandidatët, sipas drejtorit të rrjetit akademik Arjan Xhelaj, njoftohen nga sistemi online U Albania. Nga dita e parë e regjistrimeve, shumë maturantë të cilët në disa programe nuk ishin fituesi ata e ngjyra kuqe, fillon të ndjallë një ngjyrë e re që është ngjyra e verdhë, që është një indikacion që maturantë është fitues në fazën pasardhëse, sepse sistemi kalkulon në mënyrë automatike lëvizjen e vijës kuqe. Gjatë raundit të parë në universitet janë regjistruar rreth 16.000 studentë, shumica e të cilëve kanë zgjedhur degët e shëndetësisë, teknologjisë së informacionit, inxhinierisë dhe sportet. Ministria e Arsimit dhe Sportit në bashkëpunim me Ministrinë e Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit nënshkruan marrëveshjen për transferimin e nxënësve drejt arsimit profesional gjithë vit të parë. Ministrat vund theksin tek rëndësia e orientimit drejt arsimit profesional. Nxënësit kanë mundësi gjatë gjithë vitit të parë të gjimnazit të kalojnë në arsimin profesional. Dy ministrat përkatës, Blendi Gonxha e Ministrisë së Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit, si dhe Ministri i Arsimit Ogerta Manastiliu, nënshkruan një udhëzim që të mundësoj këtë lloj lëvizje. Një udhëzim të përbashkët i cili mundëson që përmes punës që ne kemi bërë për rishikimin e kurrikulës së kulturës së përgjithshme në vitin e parë pra të klasës së 10 në arsimin profesional, të mund të lehtësohet edhe më shumë transferimi dhe regjistrimi i nxënësve përgjatë këtij viti drejt arsimit profesional, një instrument i cili do të vijojë në gjitha vitet e tjera. Sipas ministrit Gonxhi, arsimi profesional është një mundësi e artë për të rinj pasi ofron punësim të shpejtë. Për vitin mësimor 2024-2025 është arritur një numër rekord i regjistrimit në klasën e 10 me rreth 4400 nxënës ose plus 10% krahasuar me ditën e periudhës një vit më parë. Dhe regjistrimet janë të hapura deri më 30 shtator, ndaj edhe ky event do na ndihmonte që të bënim edhe një herë thirrjen që kush ka për të regjistruar të vijojë. Këtë vit arsimor në shkollat e vendit janë shtuar edhe mësuesit koordinator të këshillimit të karrierës, të cilët do të luajnë një rol kyç në orientimin e nxënësve drejt arsimit profesional që nga klasa e 6. Në pranverën e vitit të ardhshëm, 40.000 banorë të Patosit do të kenë furnizim me ujë të pishëm fal investimeve në rrjetin e ujësiellësi. Zëvendës kryeministrja Belinda Balluku inspektoi nga afër ujësiellësin dhe theksoi se në fokus të ndërmarrjeve mbeten edhe arkëtimet. Rreth 40.000 banorë të Patosit do të furnizohen me ujë të pishëm fal investimit në ujësiellësin e ri. Zëvendës kryeministrja Belinda Balluku u shpreh se ujësiellësi i ri pritet të përfundojë në pranverën e vitit 2025. Në lotin e tretë të ujësiellësit Patosit apo jo, një vepër e cila do të shërbejë më shumë se 40.000 banorëve. Nga momenti që ne arrim që të konkludojmë me gjithë këto projekte, sigurisht që gjithë zona e Patosit, pra të gjithë abonentët familjar do jenë të mbuluar. Balluku shtoi se në fokus mbeten ulja e humbjeve në rrjet dhe përmirësimi i të ardhurave në këtë sektor. Kjo është një zonë me rrezetim të lartë diellor, mund të fillojmë edhe të ndërtojmë edhe kapacitetet e autoprodhimit, pra për sa i përket paneleve fotovoltaike. Nëse ne duam të shëndoshim financiarisht këtë sektor, pra sektorin e ujësiellës kanalizimeve, duhet gjejmë sigurisht instrumenta të ri për të ulur kostot e operimit. Duke qenë se Patosi është zonë naftëmbajtëse, nuk rekomandohet përdorimi i puseve të ujit, ndaj investimi në ujësiellësin e ri, sipas Ballukut, është zgjidhja për banorët. Më shumë se 1/3 e gjithë aplikimeve për skemat e subvencioneve në bujësi në rang vendi janë nga qarku i Korçës në Juglindje.
kanë aplikuar rreth 12.600 infermerë, ndërsa kërkesa më e lartë është për të marrë rimbursim për naftën. 12.600 fermerë kanë aplikuar deri tani për të përfituar nga skemat e subvencioneve të Ministrisë së Bujqësisë. Kërkesa më e lartë është për naftën, ku deri tani janë rimbursuar mbi 50% e aplikimeve, ndërsa për 7 skemat e tjera, rimbursimi është drejt mbylljes. Kanë marrë pothuajse të gjithë fermerët që kanë plotësuar dokumentacionin përfitimin në skemën e naftës në masën 50%. Sa po të mbarojnë edhe pjesa tjetër e fermerëve të cilët do të plotësojnë dokumentacionin dhe kontrollin administrativ të tyre, do të marrin edhe 50% të vlerës tjetër të kësaj skeme. Risi këtë vit është rimbursimi direkt dhe jo me kartat e naftës si vitet e kaluara, ndërsa vihet re rritje e numrit të fermerëve të bashkuar për të aplikuar. Qarku i Korçës është nga qarqet që ka aplikime më shumë dhe përqindja e përfitimit në qarkun e Korçës të së gjithë vlerës që Ministria Bujqësisë subvencionon në këtë skema, besoj se duhet të shkojë nga 32-35% për shkak edhe të numrit të madh të aplikimeve. Fermerët aplikues kanë afat deri në 30 tetor për të plotësuar dokumentacionin, ndërsa rimbursimi për naftën pritet të mbyllet deri më 30 dhjetor. Brenda 48 orëve do të pritetojmë edhe verën edhe vjeshtën për shkak të shtunën. Parashikohen temperatura të larta mbi 30 gradë Celsius, ndërsa të dielën jo vetëm që temperatura do të pësojnë ulje, por do të ketë edhe rreshje shiu. Ditët e fundit të shtatorit do të jenë të ngrohta, sidomos dita e shtunë pritet të rikthej sërish të verën. Sipas sinoptikanëve, termometri do të ngjitet mbi 30 gradë Celsius. Për sa i përket ditës së shtunë, modi do të jetë në dominimin e diellit, do të vijojë rritja e temperaturave të ajrit, duke bërë që maksimumet në qytetet e zonës të ulët të luhatet në bregën 31 apo 32 gradë Celsius, ndërsa në vijën bregdetare do të kemi temperaturat e ajrit nga 27 deri shumë pranë vlerave 30 gradë Celsius. Edhe në zonat malore do të kemi rritje të temperaturave të ajrit, duke bërë që ditën e shtunë në zonat malore të kemi maksimumin mbi 24 apo 25 gradë Celsius. Por të dielën, sipas parashikimeve të sinoptikanëve, do të ndryshojë krejtësisht situata e motit, pasi priten rreshje, madje edhe ulje të temperaturave. Në orët e para të mëngjesit të ditës së diel, territori shqiptar të jetë në mbizotërimin e vranësirave të dendura, duke bërë që të kemi prezente rreveshje të shiut si fillim në zonat veri perëndimore dhe më pas gradualisht në të gjithë territorin shqiptar. Për sa i përket temperaturave të ajrit, kemi rënje të tyre në orët e para të mëngjesit, duke bërë që vlerat minimale në qytetet e zonave malore të regjistrohen në 9 apo 10 gradë Celsius, ndërsa në mesditë kemi një rënje më të ndjeshme të temperaturave të ajrit, duke bërë që të kemi një rënje me të paktën 5 apo 6 gradë Celsius, duke bërë që maksimumet në rang territori të zbresin në vlerën 26 gradë Celsius. Ndërkohë që java e ardhshme do të ketë mot të qëndrueshëm dhe deri në mes të javës nuk pritet të ketë rreshje. Tre destinacioneve për të vizituar për vitin 2025, një media gjermane udhëtimeve rendit Alpet e Shqipërisë. Në artikull, veç plazheve Mahnice rekomandohet Thethi, Lugina e Valbonës, Lumi i Shalës, por edhe Liqeni i Komanit. Pas pushimeve verore, rifillon planifikimi. Por cili është objektivi në listën e udhëtimeve për vitin e ardhshëm? Primozoni nga vendet më pak të njohura, shkruan një artikull i revistës gjermane të udhëtimeve, Mercury.de, e cila mes tre destinacioneve të udhëtimit për 2025-ën, sugjeron Alpet Shqiptare. Në artikull shkruhet se për të shmangur vapës së madhe të Mesdheut gjatë verës, turistët mund të jenë të etur për ajër të freskët, ku planifikojnë pushimet e tyre dhe Alpet Shqiptare janë destinacioni ideal. Shqipëria është kthyer në një nga destinacionet më trend të udhëtimeve gjatë viteve të fundit dhe vendi mesdhetar konsiderohet si një alternativë më e lirë kundrejt Greqisë. Përveç Bregdetit, pushuesit mund të shijojnë Alpet Shqiptare, ku ndodhen disa parqe kombëtare të rrethuara nga një peisazh mahnitës. Një nga parqet më të bukura është Parku Kombëtar i Thethit me ujvarën e Grunasit, por edhe Lugina e Valbonës, si dhe malet me formacione shkëmbore mbreslënëse që ja vlen të vizitohen. Gjithashtu rekomandojnë të mos humbisni një vizitë në Lumin e Shalës, i cili mund të arrihet me varg përmes liçenit të Komanit, shpesh i konsideruar nga ekspertët e udhëtimeve si Tajlanda e Shqipërisë. Shqipërinë, sipas të dhënave zyrtare për periudhën 8 mujore janar-gusht, e kanë vizituar më shumë se 8.2 milion turistë huaj.
Banka e Shqipërisë blen mbi 137 milion euro për zbutjen e mbicmimit të legut gjatë 3 mujore të dytë prill-qershor. Pavarësisht ndërhyrjes në tregun valutor, euro vjen të humbas terren. Këtë të premte, si pas kursit, zyrtar, euro këmbyen me 98.84 lek. Me qëllim rritjen e rezervës valutore, por edhe për zbutjen e mbiqmimit të lekut, Banka Shqipëris ka bler 101.60 milion euro për mes ankandeve në tremujorin e dytë. Kras blerjeve me ankand, prej datës 2 maj 2024, Banka Shqipëris ka filluar dhe ndërhyrjet në tregun valutor në përmbushjet e objektivave të politikës monetare, ose të stabilitetit financiar, duke quar totalin e bler në 137.60 milion euro për gjatë tremujorit të dytë. Tërkoj që në tremujorin e parë, janar-mars, Banka Shqipëris bleu 32.60 milion euro. Gjatë vitit 2024, Banka e Shqipërisë synon të blejë në total për mes ankandeve shumën prej 250 deri në 330 milion euro. Por pavarësisht përpjekjeve të Bankës së Shqipërisë për të mbajtur një kurs këmbimi të qëndrueshëm, kjo ka qenë java më e vështirë për monedhën europiane pasi ka humbur ndjeshëm terren ndaj lekut, duke arritur nivelet më të ulta historike. Sipas kursit zyrtar të Bankës së Shqipërisë, këtë të premte euro këmbehet me 98.84 lek, vlerë kjo e pashënuar ndonjëherë më parë. Pavarësisht se Izraeli vazhdon diskutimet në lidhje me propozimet për armë pushim, kryeministri Netanyahu paralajmëroi se nuk do të ndalen sulmet. Ditët në vijim Izraelit do të diskutojë propozimet e armë pushimit për Libanin. Kështu ka deklaruar kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu ndërsa Washingtoni paralajmëroi se përshkallëzimi i mëtejshëm do ta vështirësonte taksimin e civilëve nga të dyja palët. Sipas tij, ofensiva do të vazhdojë, pavarësisht presionit ndërkombëtar për armë pushim. Ndërkaq, grupi militant Hezbollah hodhi një breshëri raketash drejt qyteteve Haifa dhe Krajot. Ushtria izraelite njoftoi se disa raketa u shkatërruan në ajër, ndërsa disa të tjera ranë në zonat e hapura pranë qytetit, por pa shkaktuar dëme. Si kundër përgjigje, ushtria izraelite kreu 10 rasut me kundër objektivave të Hezbollahut në Libanin Jugor. Ndërkaq, tanke të shumta izraelite u zhvendosën në veri të vendit përpara çdo operacioni të mundshëm toksor ndër kufitar në Liban. Zyrtarët libanezë kanë për të ditur se mbi 700 njerëz janë vrarë në sulmet izraelite që nga e hëna. Florida goditet nga uragani Helene si një stuhi e kategorisë 4 duke shkaktuar përmbytje të fuqishme. Tre persona kanë humbur jetën, ndërsa dëmet janë të konsiderueshme. Uragani Helene zbarkoi në veri perëndim të Floridës si një stuhi e kategorisë 4 duke shkaktuar përmbytje të fuqishme. Helene ka shkaktuar edhe viktimat e para duke i marrë jetën tre personave. Qendra kombëtare e uraganeve në Miami bëri të ditur se stuhia e fuqishme u shoqërua me erëra deri në 140 km në orë. Zyrtarët ju bën thirrje banorëve që të respektojnë urdhrat e evakuimit, pasi uragani është e përkërcënues për jetën. Më shumë se 1.8 milion shtëpi dhe biznese kanë mbetur pa energji në Florida, më shumë se 190.000 në Georgia dhe më shumë se 30.000 në Karolinën e Veriut. Guvernatorët e shteteve në Alabama dhe Virginia kanë shpallur gjendjen e jashtëzakonshme. Shiu i rrëmbyeshëm përmbyti rrugët dhe mbylli aeroportet në të gjithë Floridën, ndërsa uragani Helene u intensifikua duke kërcënuar shtetin. Autoritetet mbyllin gjithashtu urat Skyway dhe Howard, Franklin, dy rrugë kryesore në Tampa, ndërsa fuqia e uraganit ishte aq e fortë siç shihet edhe në këtë video. Guvernatori Ron DeSantis bëri të ditur se autoritetet janë vendosur në gatishmëri për t'u ardhur në ndihmë njerëzve të cilët mund të jenë të bllokuar në shtëpitë e tyre për shkak të përmbytjeve. 35.000 anëtar të gardës kombëtare janë vendosur në terren. Helene tani është reduktuar në një stuhi të kategorisë së dytë dhe pritet të vazhdojë të lëvizë në veri, duke sjellë erëra të forta dhe përmbytje të shumta. Si fillim, Helene shkaktoi përmbytje në një pjesë të madhe të gatishullit të Yucatan të Meksikës. Për ekspertët, ky uragan është një ndër më të fuqishmit që ka goditur SBA në vitet e fundit. Administrata kombëtare oqeanike dhe atmosferike ka parashikuar një sezon stuhish mbi mesatarën e Atlantikut këtë vit për shkak të temperaturave të larta të oqeanit. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion. Faleminderit që na ndoqët.